Përshëndetje dhe për juve Fjolla dhe për gjithë shikuesit e kanalit 10, po ne jemi këtu aktualisht në sheshin e kryeqytetit, këtu ku më herët para qeverisë është mbajtur një konferencë për media nga shoqëria civile lidhur me paralajmërimin e protestës e cila pritet të mbahet nesër, protestë kjo qytetare me motën asnjë cent më shumë, e që do jetë në kundërshtim të propozimit të ZRE-s lidhur me shtrejtimin e energjisë elektrike. Për të folur më shumë rreth kësaj proteste, unë pranë vetës kam antarin e shoqërisë civile Dibran Hoxhën, njëkohësisht edhe njërin prej organizatorit të kësaj proteste. Përshëndetje. Përshëndetje, Dibran. Faleminderit fillimisht për kohën. Mund na tregoni më shumë detaje lidhur me protestën e cila pritet të mbahet nesër? Po, para një ore paralajmëruam protestën për nesër kundër shtretimit të rrymës, edhe propozimit të ZRE-s rrjedhimisht për shtretim të rrymës. Kjo protest, edhe si ajo e kalumja, paka shumë ka motive të njëjta, sepse ndodh në shantazhin e përhershëm të Kecit, që i ia bën qytetarëve të Kosovës. Fillimisht ju kujtohet në dhjetor, reduktimet ishin aq shumë sa që po thuj se pajetushme, dhe komplet gjendja në Kosovë. Tash, propozimi i ZRE-s edhe si që po shije të gjitha sinjalet janë që qeveria të aprovoj këtë propozim të ZRE-s, sepse të premë të nëpërfundojnë konsultimet publike për propozimin, ndërsa të gjitha deklarimet e qeveris, kabinetit qeveritar janë që propozimi të aprovohet. Edhe kjo tarif, të më thonë shtretimi energjisë elektrike për 9% për këtë qytetarët e Kosovës dhe për po thuj se 200% për të gjithë qytetarët që shpenzojnë mbi 600 kW për orë, që i bjen që një familje mesatare në Kosovë me pajisje normale elektrike që i ka në shtëpi, bojler, shpërret, çka do të ka, i harxhon mbi 600 kW orë. Dhe sidomos gjatë sezonës që shumë ma shumë me, kur ngrohen me rrymë, i bjen që një familje nëse ka pagu rrëth 58 euro faturë, në kostën aktuale, me propozimin e ZRE-s për shtrejtimin të rrymës, i bjen që kjo shifër bëhet diku rreth 108 euro. Do të thonë që është komplet absurde dhe papranueshme. Është papërballueshme, duke pasur parasysh që kohëve të fundit kemi pasur edhe rritje të çmimeve të produkteve tjera. Pikrisht, do të thonë kjo do të shkojë në një rrjedh kështu zinxhirore, në rritje të gjitha çmimeve, edhe diçka që është edhe më pa logjikshme te vetë propozimi i ZRE-s, është që biznesi nuk janë të prekur afare. Do me thonë, qytetari i rëndomt, një familje mesatare në Kosovë, tarifohet ose i shtrajtohet rryma ndërsa bizneseve jo. I bjen që na pagujmë edhe për bizneset që kanë qëllim fitimin, e na kemë qëllim me jetu, thjesht në këtë vend, në këtë kushte dhe rrethana. Përveç kësaj, edhe më skandaloze, deklarata e kryeministrit dje në kuvend. Se keni parë reagimin e arsyetimin, në fakt, qeverisë lidhur me këtë? Unë kam dyshime se mund quhet arsyetim kjo, sepse mungon komplet logjika mrapa këtij arsyetimi. Si mund të thush që qytetarët po mund të kenë edhe fantazira, mund të fantazojnë që mos me shtrajtu rrymën ose mos me subvencionu shteti. Në fakt, i pare që ka fantazun këtë vend është kryeministri Kurti. Ai ka fantazuar që kur të vijë në pushtet, do ta synoj uljen e çmimit të energjisë elektrike, fantazia e parë, dhe fantazia e dytë që na do e shohim komplet procesin i privatizimit të Kecit dhe këtë kompani do ja kthejmë shtetit, do ta nacionalizojmë. Domethënë nëse është një person që në këtë vend ka fantazuar, i pari ka qenë kryeministri Kurti. Edhe me dalë me asi deklarime absurde në parlament, thjesht papranueshme. Si mendoni që është dashur të reagoj qeveria ka shi këti propozime? Qeveria tash e sa ku, si kjo qeveri, si qeverit e kalume, i kanë pas rrugë të hapuna për me nacionalizu Kecin. Keci aktualisht gjeneron rreth 17 milion fitime për çdo vit. Me tarifat, me shtretimin e ZRE-s, të më thonë propozimin e ZRE-s për shtretim të rrymës, ky fitim për 17 milion bëhet 28, 30, mas një viti, dy vite mund me na kërku 40 milion, me fitu 50 milion, këtë kjo në kurisë qytetarve. Qeveria aktuale, qeverit e kalume e kanë pasë rrugë qelë për me nacionalizu Kecin, me akthy shtetit, me akthy publikut,
na edhe kur e subvencionojmë energjinë, janë taksat tona, janë paret tona. Ama jo tash, me paret tona, me taksat tona, me subvencionu një kompani private që është keci. Edhe që nuk i përmbahet kushteve të kontratës, të një kontratë që na se kemi pas një herë, po që supozohemi na furnizu të pak të 24 orë rrymë në 7 ditë e javës që shpesh herë nuk e bënë, 400 milion investime që i kanë propozu, që e tash me rritje të çmimeve që të gjitha këto kërkesa absurde, ama edhe në deklaratën e kalume e tham që ketë si në një farë forme e ka bo argat edhe ZRE-n, edhe qeverinë në Kosovës, sepse na të gjithë po punojmë, edhe qytetarët, edhe qeveria, edhe këto organet të pavarura si ZRE-ja, për me ja mirë mbajt fitimin keqit, edhe me ja shumë fishu atë fitim. Rogja, sa i përket protestës cila pritet të mbajt nesër, kur pritet të mbajt dhe ku do të filloj protesta? Nesër, nga ora 12, duke fillu nga ora 12, mbilidhemi të sheshi Zahir Pajaziti. Marshi është nga sheshi Zahir Pajaziti të objekti i qeveris. Na i kemi dy kërkesa, që janë shumë të qarta edhe shumë të sinqerta, sepse mrapa këtyre kërkesave, mrapa protestës nuk shëndron asnjë parti politike. Jo, është, do të them, pa kur fara agjente partijake, është organizimi qytetarëve të shoqërisë civile. Kërkesat tona janë që mos me ushtrajtu rryma, rrjedhimisht mos me u aprovu blok tarifa propozume për ZRS dhe sponsorizume për kecit, edhe me nacionalizu kecin sepse boll është boll. Mendojmë që janë kriju të gjitha rrethona, të gjitha kushtet që me i hap rrugë nacionalizimit edhe me hetun këtë ndërmarje private që vazhdimisht na shantazhon neve, si me rritje çmimeve, si me reduktime, si me diçka tjetër. Faleminderit shumë zotë Hoxha, nëse nuk keni diçka tjetër të shtoni? Unë veç i ftoj të gjithë qytetarët e Kosovës, nëse në ora 12 të mblidhemi në sheshin Zahir Pajaziti, edhe mos ta lejojmë këtë shtrejtim të rrymë, sepse ne nuk e dim kur kanë me ju përmbush apetitet kecit. Tash me 17 milion që i fiton, apo me shtrajtimet e reja që do i fitoj 30 milion, apo pas 2-3 vite ku na lyp me ja financu fitimin 50 milion. Na duhet me ndalë sa ma shpejt këtë shantazh, mos me leju as kecin, as qeverinë e Kosovës, as ZRE-n me shërby interesave të një kompanije private. Juftoj qitë qytetarëve të Kosovës në nesë në ora 12 në sheshin Zahir Pajaziti me protestu kundër shtrëtimit të rrymës elektrike. Faleminderit shumë zotë Hoxha. Atëherë, Fjolla, kishim në intervjist zotrin Hoxha, njërin prej organizatorve të protestës e cila pritet të mbahet nesër, e cila do filloj në ora 12 nga sheshi Zahir Pajaziti. Kaq nga kjo lidhje, nëse nuk keni diçka tjetër, linja pryve në studio.